Jo, për shëndetje Shqipe, mirë se ardhët, te një video tjetër për gaming. Sot kena me vazhdu pjesën e 5, të ndokët me dojnë Contraband Police. Kështu që letë vazhdoj masë është i për që kjo dojnë shumë. Vendosa me lujt, prap. Qështu, ajde dhe ljenë këni mena që kena këto. Cilin e kena dyshim me registrim V o zëndo këtë në që fa registrimi ka kë Z, Z, E pa? Ja, nuk ashtë tja lype ja, kur qësë të me ble. Qyri emre mirë kokai ka Gakistanit. Oj, shabuna be qishto me këta që që kjo nuk për shtatët këta e ka gabim e pas kanë drejt veç a foti edhe a foti i ka edhe këta e ka gabim. Sovjetiko 36. Ok, po rini me prit su mpare me të këshu dhe kështu më skinej sen. Ok, su përshie që ka dishka po veç pak shuri muskine i sen. Ok, s'ka. Ok, ta shtet duhet nja që kja është krejt edhe nja kontrolu vesh pak okej okej, sen. Ok, qështu? Ok, u presha dhe kja. A, thik nuk kam. Pote thik jo nëjse nuk pas ka sen nështë i thëmë këti shoki tem në lështë të mësë kodi shkanë to a jo ok ja që të mkejtë në kombi nuk kodi shka. Amo, kjo ashtu kështu nuk mundet me kalu se o, ka dalji me pret pret se edhe dishka veç pak se ka bëm dishka arroba mja mja numru sa i ka që të gjithë parrej nikse i dhe tri qësene qështu. Në regu. Ok, u kry. Jo, ka daj. Tak shiri sona ka thonë kë.
Banana Krait i ka 3, mirë. Vaj Barret i ka 3, mirë. Salt Sec i ka 1, mirë. Qement i ka 4. Ke qëton, nuk në paska një. Edhe që t'janë kombi. Shiri dyrt. Edhe ndje keq, po ti nuk mund është me kalu. E, qështu. Ditën e mirë, ajde tjetëri. Regjistrimi ke VOZ. A, që? Që i di shumë, i me njerë. Hajde. Ku po do mërë me shku kë? Na ikja. Edhe dita që ke i dy shumë. Shërë ka ka shku e i. Ki. Nalo. Dhe. Pas kam një vetë, jo mëra. E zuni, fakt. A, ma ka rrit gratë. Tash më këthy kejta. Nga i dhe që me i shkoj. Se ku përnë sot me shku? Ok, qëtu nga dikon. Po jetë të ajo, të ven jem. Se pas këm një thirje. Na. Veç nalje që shtu. Të thamë këti nga këma në reqë. Në po më isha. Nëjse. Telefonin e pas në qëtu. Kë. Pas këna me shku e tash, a? Po,
Se ku pas kemi shku kështu më re. A më re t'jeni sholla me del koha. Ku e kam? Ku me dit ku kena me shku në tash? A është lakë shumë, a? Ku jam unë? S'ku ka dhe shumë larkë, po ishë Allah në delë venin telefon me në gjizu. Po kur ti ishë të berë qëto i ki. Ka... Po në qëto e kom një problem djenë? Ajo madro, shkata mitë se inspektora, kini incidente. Oh! Mërë? Ullu, ullu, ullu. Ja nisë me gjurë për këta. Apo. Umre. Ku. Beka. S'po kam t'i shaj e bo, nuk moj. Isha Allah më këthen për qituit. Dhe shpa ka ndo këtë e kryto ma? Ha? Nuk e di. Saving. E pas kem kry? Ok. Fake help. Ndima fals. O, që i kena mërë të në të sene kargoles, që i njejti. O, ta është pas këmë dhe shka. Following the revelation of links between customers of the Kingdom of Erkai and criminal groups of the government has imposed an embargo on all goods from the country diverse carrying goods and location from the Kingdom of Erkai are prohibited from entering. Sa për mujnë e kuptuone që ta personat që ka janë e Kingdom of Erkai, Erkai nuk duhet milion me kalu. E kena smuggler 500, i ka 47 vjet, kena smuggler 600 që e ka një pasqyre të thyme, edhe shtata që e ka kjerën një ngjyrë të kuqe. Okej. Që kjo me të kuqe më ndohë këtë është një dyshim të i po vidon tjetër ko fysmet se për sot e kena kry. Okej, djema, unë e qëtu penali me këtë loj. Unë e menova të është më sëru pa misionin që aty ku dek apo ka kone shkru me qashtu, në loj me dek. Ju më sërëni me po like, share, comment dhe subscribe, a gjerim sa ma të letë, shihim video në tjetër, kaloni sa ma bukur shqipët e mija, e palqin një dit, sa ma të bukur, gjithashtu, shihim.